Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci ka zgjedhur që këtë vit të uroj nxënësit për vitin e ri arsimor nga shkolla e postribës Adem Haxhia, si një nga shkollat përfituese të investimeve të rikonstruksionit të terreneve sportive. Ai ka uruar nxënësit për një vit të mbar, ndërkohë që pohoi se arsimi dhe përmirësimi i ambienteve shkollore është prioritet i punës së Bashkisë Shkodër. Ka një energji të jashtëzakonshme të studentëve, nxënësve që është gjuna, ne mos jemi mundësi të përgjigjemi shkollave, për kështu dhe kopshteve, për përgjithësi të rive, me investime dhe me përmirësimin e kushteve. Kështu që këtë vit kemi bërë rreth 5 shkolla investime, dy janë në shkolla 23-a, ose të rikonstruktuara thellësisht, dhe pastaj 3 janë këndë sportive që janë duke punuar në të njëjtën kohë. Por shkolla e vitit për mua është shumë e veçantë edhe për sa i përket masës, edhe se është shkolla dashkuar, por njëkohësisht edhe nevoja për shumë vite shpërfash ambiente sportive të munguara për shkollën, siç e thati ju drejtpërdrejt, po ashtu për gjithë zonën. Kështu që jam shumë i gëzuar dhe shumë i kënaqur që erdhëm në këtë ditë, që është jo vetëm fillimi i një rrugtimi të bukur për nxënësit, po ashtu edhe për mësuesit, por njëkohësisht edhe një mundësi tjetër që kurzojmë fëmijët edhe nxënësit gëzojnë gjithë ne kur i shohim që ata ndjehen mirë edhe i ka plotësojnë kushtet. Gjatë kësaj vizite, kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci ka parë dhe ambientet e shkollës Adem Haxhia, si dhe ka inspektuar kantierin e hapur të punës për ndërtimin e 3 fushave sportive në këtë shkollë. Bashkia Shkodër fal projekteve të saj është bërë përfituese investimeve në shkolla. Shkollat që do të rikonstruktohen tërësisht janë Dremjeda dhe Kolidromeno, si dhe terrenet sportive për shkollën Adem Haxhia, shkollën Prenk Jakova, dëshmorët e Prishtinës dhe shkollën Gjeladin Fishta.